Edhe Dilara, vetëm 5 vjeqe. Ka ardhur të përshëndes festivalin dhe ju, edhe me tha, e dua shumë strugën. Vërtet e do strugën? Pa. Po. Shiko sa shumë njerëz ka? Ndo njerë ka shumë? Jo. Po, e një dorë drokitje. Si ka titullin kënë nga Gjergja? Mirë. Të duroj suksesit të një gjergje të ju? E? Po? Pa.